ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që transmeton Ubadet ibn Samit radiallahu anhu, i cili ka thonë se ai njeri i cili e thot la ilaha illallah, nuk ka Allah tjetër, dhe se Muhamedi alaihi salam është rob dhe i dërguari i tij, dhe se Isa alaihi salam është fjala e Allahut, të cilën ia vendosi Marijemës dhe shpirtit prej tij, vetëse do të fusë Allahu atë në xhennet dhe me punë që ka. Prandaj që ky hadith na tregon neve se kush e thot shahadetin dhe bën punë të mira, ka me hije në xhennet. Hoç, po ke bën 100.000 punë të mira, 1 milion punë të mira, po nuk e ke thon shahadetin me fjalë dhe me bindje, nuk ka xhennet. Prandaj sebepi i parë për me hije në xhennet, shkaku i parë për me hije në xhennet është që besimtari këtë fjalë të Allahut, këtë fjalë, këtë dëshmi që e kanë thonë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe na ka porosit Zotin Kur'an, duhet me thonë vazhdimisht dhe me pas bindje kush e kanë si xhennetit, me thonë la ilaha illallah Muhammed ar-Rasulullah. Ka një herë musliman po harrojnë Allahun e përmendin edhe shahadetin veç kur janë në zorë. Kur t'i hapët goja, ja nisë në udhubillah dhe shahadetin se thotë tamam. Prandaj, mu konë shumë i vëmendshëm dhe i kujdesshëm. Kur thush la ilaha illallah, jetë ja dediku ati që t'ka pregadit gjennet. Edhe kjo është qelsi i gjennetit. Qels, për me hinë gjennet është me thonë la ilaha illallah Muhammed Rasullullah. Jo vesh me fjalë. Me men dhe me bindje dhe me zemër ta dëshmosh këta se unë jam të thonë se akum synë për me shku në gjennet. Allahu nasip në boft me përmen shahadetin vazhdimisht. Allahu në rinë gjalt me shahadet. Allahu në mundsoft me dal nga dynjaja me shahadet. Edhe kush vdes me shahadet, ka murin gjall me shahadet. E Allah i shahadetin nuk ja mundson me thonë në momentin e funit, përvec se ai qka ka jetu me shahadet në këtë dynja. Prandaj, mesazhi jem ndaj mu dhe ndaj jush është që shahadetin të thojmë vazhdimisht me vedije, tan jetën edhe në momentet e fundit që Allahu na mëson me thon shahadetin, sebeb për me hinë xhennet, Allahu nasip na boftë.